shtegu drejt kuranit. Pozita e e shariunve Njëherë njëri për të afrmeve të mi, më ka të reguar një njëjarje. Këtë njëjarje më të regoj rreth 15 viteve. E të këtë njëjarje duke u shpalosu në detaje, pa ja veshin se qfar po thoshte. Mirë po kjo rëfimi ti, nuk po më hiqet ende nga mëndja dhe më kujtohet kohë pas kohë. i afrmi im, jeton në një fshat me lartësim bidetare më të madhe në pjesën më të lartë të në gjithit. A im të regoj se gjatë netëve të freskët të të vitit, indal të kondicionere e ajrit dhe flin të afer dritares duke lën të hapur. A i e dalon të se kur bëhe pjesaj trejtë e natës, nga zëri një plaku të këti fshati. Ky plak shkonte në gjami, në natën e tretë, në pjesën e tretë të saj. Në gjami e shtronte se gjaden e ti të gjatë, dhe fillon të të ledzon të kuranin në namazin e ti si pas të ledzimit që e bëjnë njerëzit që janë të shtyrë në mosh. Ky është një zakon i ti, i cili përse rritej për të gjdonat. Qysh kërë në tregoj i afërmi im këtë tregim, unë po prisja rastin me padurim për takuar këtë plak që të shikoj namazin e ti në këtë atmosferë shpirtrore. Asi kur ta shia, kohë pas kohë e kap të mjekrën me dorën e ti pas ta thelohi në ledzimin e ti për një kohë të gjatë pa undalur, më duke si kur të më kish kapur zemrën time për mes enve të saj. Ledzimi i ti nuk ishte perfekt si pas regullave të të gjuidit, e asë zëri ti nuk ishte zëri më i bukur që kam dëgjuar. Mirë po betohem në madherin e Allahut, me sinceritet dhe bindje të plot, se rreth ti ndjeje një atmosferë ndryquese, ndërkoj që a i po ledzon të kuranin me vëmëndje është fakt se Kurani në përgjithësi është mjaftueshëm i fortë për të ndikuar dhe për të rrëhequr vëmendjen e atij që e dëgjon. Por këtu fshihi edhe një detaj tjetër i rëndësishëm që fillova ta prekja nga fundi. E ky detaj është kur Kurani e zë vendin e tij natën, është një bot krejt tjetër. Pastaj është akoma më e dukshme vlera e tij në momentet e qeta të natës. Ky njeri i moshuar, plaku i Kuranit, Vdiqë para pak vitesh, Allahu e mëshiroft me mëshirën e ti të gjërë. Mirë po, kush është ta i që manguliti anguliti të regimin e ti dhe lezetin për këtë të regim në kokën time? Në të vërtet, ajo që më përkujtoj këtë të regim të vjetër, është të regimi i njashëm të cilin e ledzova për gjatë shletimit të sahihull Buharit. Unë jam i sigur se, pasi ta ledzosh edhe ti këtë të regim të Buhariut, nuk do të humbet lidhja që kem mes këti dhe ati të regimi. Buhariu e shënoj në sahihun e ti këta hadith të profetit pa që qohën të, e cili tha, unë i një zërat e grupit të e shariunve për mes ledzimit të tyre të kuranit natën. Madje e dje dhe vendet e tyre kundodhen gjatë natës nga ledzimi që i bëjnë kuranit, por nuk e di kundodhen dhe ku shkojnë ata gjatë ditës. Shiko se si nuk e dinte profeti pa që qofë mbi të kundodhen ata gjatë ditës por ishte në gjëndje të identifikoj vendin se kundodhishin ata atë herë kur binte nata. Kjo përshka të asaj që derdhe nga dashuria për ledzuesit e vëmënd të kuranit. Kjo është pozita e e shariunve. O Zotë, pra Allahun, a nuk i në gjëndje të prekësh shngrotësin e mahnitjes se të dërguarit Allahut pa që e qovë mbi të me këtë ledzim të vëmënd dhe qëtësues të tyre në përshëtëpit e tyre gjatë natës? Qartësisht, Profeti pa që qovë mbi të nuk po na të regon të thjesht për ledzimin e tyre të kurani gjatë natës, por mes reshtave e ndjen ma e ti me zërin e tyre kuranor e majgjepsës. Deri në atë shkallë, sa që kishtë mundësi të apërcaktonte edhe burimin e kti zëri, deri në detaje dhe më të imta, madje në ersirën e natës e erët, edhe pse profeti pa që qovë mbi të i pa gjatë natës, a i nuk haroj t'i tregoj gjatë për shkak të përshtypjeve të forta që i lanë. Në këtë formë, po i shpalos ndjenjat e të ti, madje i dje dhe vendet e tyre kundodhen gjatë natës nga ledzimi që i bëjnë kuranit, por nuk e di kundodhen edhe ku shkojnë ata gjatë ditës. A mund t'a besosh se unë me dëvërtet ndjenjë dashurit dë të zjartë për këta esha erinë? Zëri tyre gjatë ledzimi të kuranit natën, e provokon të mahnitin e të dërguarit Allahut, nga që më futën keq thalë në zemër, këta e shajrinë, më shtyn të i futëm studimit e të mësoj më shumë për ta dhe rreth tyre në libre e historisë. Nuk e më hoj se kam hasur për studimit rreth tyre në disa vlera që kishim, por nuk më kanë ngopur dhe asë nuk më shuar kure ishtja deri në këto qaste. Ende nuk kam mundur të mësoj të gjithë detajet të gjallërimit që i bëni natës të tyre, për mes librit të Allahut. Prandaj po i lutëm Allahut, ti ti kënaqur me e shairinë. Profeti pa që qofë mbi të, pa dyshim që dë dy gjonë të të kurani edhe gjatë ditës, por pse atërhoqi vë mëndjen a që fort e shariunve dhe e tërhishni për mes zërit të tyre nga shtëpit të tyre? Unë nuk e dikë të me siguri, por atëj që mund të thejmë me hamendje është se edhe kjo është prej sekreteve dhe fshetsive të kuranit të natës. Ajetet e kuranit, kur ule mbi e qelit, ato pikoj një qëtësi shpirtrore të veçant. Jehona i ledzuesi të kuranit, mes dalgëve të natës të qetë, dhe një tregim qëtësues për shpirtin. Unë kam hasur dhe në tregimit të tjera, ku provojt dashuria e profetit për zërin e ledzuesi të kuranit natën. Në sahjun e ima muslimit, shënohet trasmetimi i ebumusës, i cili thotë se profeti pa që qofë mbi të ka thënë, Ah, si kur të më shihje mbrëm, po të dëgjoja të këpëlezoje po kuranin. Duket si kur të dërguar i të Allahot pa që qëfë mbi të, i shtohi kureshtja, kur dëgjon të ndonjë lezues që lezon të kuranin në mes të ersires në natës, deri në atë shkall, sa që kur gdhinte, i njofton të shokët e ti për këto lezime që i bëshin kuranit të natës. Ah, si kur të më shihje mbrëm, po të dëgjoja të këpëlezoje po kuranin, dëshmojnë se profeti pa që qovë mbi të, ja kushtoj të gjithë vëmëndjen e ti kësaj që është Të regojnë se a i pushoj i heshtur dhe qëndroj duke dëgjuar. gjuar. Mos haro se i dërguar i Allahut e din të kuranin nga që ja kishtë nësuar Allahu ati, por prap se prap, me gjithë këtë, heshte për të kapur burimin e zërit të kuranit me vëmëndje. Ndërsa më pas, i njofton të edhe shokët e ti për këtë, a thua valë përse? Këto janë sekretet e natës shpirtrore të fshehura në mbrendësi të kuranit, veçanërisht kur thyen terin dhe qetësin e natës. Madje nuk ndikohen vetëm njerëzit me këtë, edhe engjit e flakën bulesat e tyre në një ditë, në ditën kur jehon zëri i ati sahabiu me kuranin. Kjo është regjistruar në sahiu në Buhariut, trasmetim i usejt i bëm Ndërko që ishte duke lezuar pjesë nga surja El Bekare, a i tregon, e ngrita kokën duke drejtuar nga qeli. U befasova kur pashë ditë shka si kurhia të cilën po pëndryqonde. U largova që të mos i isho. Ndërsa i dërguar i Allahut pa që i qofë mbi të më tha, a i din se që janë këta. Un i tha shjo. I dërguar i Allahut më tha, të ta janë engjit, të janë afruar për shka këtë zëri tëndë si kur të vazhdoj e ledzimin e kuranit, do të mund të ishinin edhe njerëzit. Ata nuk do të mbuloheshin për të fshehur nga njerëzit. Sa her që dëgjoj të kledzoj e surja el bekare në veçanti në ato pjesë të cilet kanë ndikim të jash në mëndjet njerëzore, ma nitem. Në surën el bekare, ka pjesë të cilat e shkundin një shpirt duke e dridur fortetë. Vetëm ajeti kursi është i mjaftueshëm për këtë në të përshkruen cilësit e madhështisë së ti hynore. Në të është tregimi i këthimit fytyrës së të dërguarit pa që e qofë mbi të nga qjeli, me fytyrë të një lypsi për të kërkuar në dryshimin e kiblës. Në të është tregimi se si u sprovua Ibrahimi a.s. miku i Allahut. A ty të regohet me që fjal u sprovua dhe se sa i mami i fesi shta i. A ty të regohet për benu Izraelet përfiset e tyre, treguan se si e kërkuan luftën e pastaj dezertuan, etap pas etape. Ka edhe shumë gjërat të tjera manitse. Ajo që po thosha është se, sa herë që dëgjojnë ndo një ledzuës të kledzondi të shka nga surja El Bekare, më kujtojt zbritja e ingjive bashk me nurin e tyre në kohën kur Usaid i bën hudejri, ishte duke ledzuar kuran në mes të krave të terit përsa ullën e ingjë duke zbritur si kandila në drequës dhe nga mbulesat e tyre. Kjo është prej mrekulive që ka mundësi ta asjel vetëm libri Allahut, i cilje e te i kalon që të natës. E jetë me ditojnë për një tregima koma më të se të gjithë kjo. Profeti pa që qofë mbi të, i këshilon të shokët e ti i përmes metodave të ndryshme, të drejt për drejta dhe të rthorta, që të ledzojnë kuranin gjatë natës. I dërguar i Allahut pa që që vëmbi të përqon të mesaje për mbajtësore të komunikimit me shokët e ti. A i përpi të mbilë në zemrat e tyre, dëshirën e flakt për ledzimin e kuranit në kohën kur teri e mbështil të medinen. Një për shembujve të shumët është edhe tregimi kur një. nga ndejat kur ish prezent edhe profeti pa që qovën bitë, u përmend një sahabi me nam, Shurej Hadramiu. E profeti pa që qovën bitë, e lavdërojnë atë formë që nuk është as pak e vështirë të kuptohet në mesajë i ti. Ja përmbajtë e këti mesajë. Imam në saj ju, edhe të tjered e kanë shënuar këta adith të sakt. Shurej Hadramiu, u përmend duke që në prezent i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të. Pas i u përmend a i, i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të tha, a i është njëri që nuk e bën një stik kuranin. Më lejo fillimisht të të regoj se Kur e kam ledzuar për her të park të hadith, nuk e kam pasur të qartë se qfar kishte për qëllim profeti pa që mbi të. Nuk e dija që kuptim kish fjalla nuk bën një astik kuranin. Allahu ruajt, a ka ndo kush që e shfridzon si astik kuranin? Pas ta e kuptova, a i nuk flinte natën për shkak se nuk donte të, të linte pjesën e ti të ledzimit nga kurani që kishte përcaktuar përse cilën natë elokuenca profetike është madhështore. E ka krahasuar atë, i cili fle pa lexuar diçka nga Kurani, sikur të kishte bërë Kurani një stëk të tij. Ky tekst i këtij hadithi mund të kuptohet dy anshëm. Nga njëra anë mund të kuptohet si dërguri i Allahut paqja qof mbi të, e lavdëron atë që nuk e bën Kurani një stëk, dhe nga ana tjetër mund të kuptohet se ai paqja qof mbi të, jo ja numëron si mangësi atij që e bën Kurani një stëk i bën gjeuzije ka përzjedhur anën e parë duke konsideruar si më të saktë. Por, si do që tjetë, ajo që është rëndësishme është forma se si është shpreur i dërguar i Allahut pa që qëfë mbita. Kjo eloquens profetike dhe e prekshme të regon për pozitin që ka kurani i ledzuar natën. Pra, shkëmbimin e ledzimit kuranit me gjumë, Profeti paqja qof mbi të e ka konsideruar si shndërimin e tij në jashtëk. Duke si të sigur jesë të këtë i kemi fryrë me gjumin e gjatë që bëjmë bita. Andaj, o zotë yën, në më shiro për këtë gjëndje që kemi, dhe mos në bëj për atyre që i shëndërojmë ato që i kanë mësuar për mëndësh nga kurani në jasë të këtë tyre. Në librin e Allahut pa që që vëmbi të, si sinjalizues dhe tregues për bukurin që ka ledzimi shpaljes gjatë natës, është edhe lavdërimi që i bëri Allahu një populli. Allahu duke të reguar për cilësit e tyre, tha, me gjitha të, ata nuk janë të gjithë një loj. Disa nga hitarët e librit janë në të drejten. Në orët e natës lidzojnë vargjet e librit të Allahut dhe falin namaz. Suretu al imran 113 A në gjëndje, ta pengosh pikëlimin dërko që je duke imaginuar këtë popull të cilin e donë të Allahu në mesin e të cilve kishte pre atyre, që i ledzonin pjesë të shpaldis në kohën kër njerëzit e tjerë ishin të strukur në shtretërit e tyre. Allahu i lartësuar e të shmoj këtë vej për të tyre, prandaj e bëri këtë të regim të përjetëshëm në librin e ti i madhështor. Njëherë ndalova për të medituar rreth këtyre njarjeve, rreth këtyre të regimeve kuranore dhe profetike që flasin për madhështin e kuranit të natës. Po e pyesja vetën, a thua valë pëse është kështu, kush është të shkaku, a ka ndonjë së qarim shkencor për këtë? Nuk a rita dot të këndonjë përgjigje e kënaq me mirë po, i gjeta vetëm disa shenja dhe të regues në librin e Allahut. Kurani për mes disa të reguesve në ka sinjalizuar se nata është vendi më i qëtsis dhe i pushimit. I madhuruar i thot, a bën të feks drita e agimit. A i e ka bërë natën për pushim, suretu el nëmë në të djetë i gjashtë, gjithashtu i madhëruar i tha, valë, a nuk shohin ata që ne e kimi bërë natën për pushim, suretu e nëmë lë të të djetë i gjashtë, pra në brendësi të që njësë njeri jutë, është engulitu nevoja për të pushuar gjatë natës, në këtë ko njeriu është i gachëm të shioj lezetin e qetsisë. Edhe shpallja hynore, vetë veti u është pri atyre shkacheve më të mëdha që e fut në zemër e hatin, qëtsin dhe pushimin. Në këtë kontekst, është qëruar arka e përmëndur në fjallën e Allahut të lartësuar. Profeti u tha atyre, shenjë e sundimit të ti është ardhja e arkës. Aty ka qëtsi për ju nga zoti juaj. Sure el Bekare, 228 Kështu sqarohen edhe dhimbjet shpirtërore të atij që i kthen shpinën Kur'anit. I lartësuar i thot: Cudo që i kthen shpinën këshillës sime, do të ketë jetë të miruar dhe ne në ditën e Kiametit do të ringjallim të verpër. Suretu tu Taha 124. Nuk mund të përjetosh lumëturin e vërtet të jetës pa që një njeri me iman kështu Allahu i madhëruar thot. Cilin si do ma shkula po femër, që kryen vepra të mira, duke qenë besimtar, ne do të bëjmë që të kaloj jetë të bukur, dhe do të shpërblem si pas veprave më të mira që ka bërë, Suretu tu e nal në E gjithë kjo që duhet të them, është të meditojmë për nëtsin që ja kushtoi profeti pa që e qovë mbi të, burimit të zërit të kuranit, që ledzohet gjatë natës. A i pa që qofë mbi të tha. Unë një një e grupit të esharime për mes ledzimit të tyre të kuranit natën, ose kur i tha e bu musës, asi të më shije mbrëm, po të dëgjoja të këpa e kuranin, ose kur profeti pa që qofë mbi të, e lavderoj shurej hadramiun, duke thëmë për të, nuk e bën një stëk kuranin. Ose kur zbritën engjit, si kur të ishin, kanë delin drequës duke qenë të maj gjepsur pas zërit të usejt i bën hudejrit, e cili ishte duke lezuar sura në Elbeka gjatë Natës. Ose lavdërimin e Allahut për këtë popull që ishin. Me gjitha të, ata nuk janë të gjithë një loj. Disa nga i tarët e librit janë në të drejtën. Në orët e natës lexojnë vargjet e librit të Allahut, dhe fali namaz. Sure tu al imran 113 e shumë shembuj të tjerë. A i që mediton për gjitha këto, a mund të sorolatet në për kafenete qyteteve bashkë me shokët e ti gjatë gjithë natës? A ka mundësi të qëndrojë zhuar gjatë gjithë natës duke shletuar në internet, në YouTube video të ndryshme? A mund të lejoj, të shkojë pjesa më e madhe jetës e gjithë trashigimi që lë pasë Ti jenë disa komente në rjetët sociale. Kështu është kjo jetë, ajo nuk ndalit. Njerëzit rreth nesh janë ata që ndalen dhe pushojnë. Për këtë po se nuk kalon java pa dëgjuar shprehjen. Allahu ju lash shëndosh për të vdekurin tuaj. A thua vallë kështu do të lejohesh të të harxhohet jeta në gjëra të kota dhe në shuarjen e kureshtjes për to? Hiç pa ndjerë lezetin e leximit Kuranit të Allahut gjatë natës?